Nga organi i akuzës, ajo e arrestit në burg, pasi organi i akuzës pretendon që klienti i im është gjendje të mirë shëndetësore, nga shëndeti mendor për fliti. Ndërkohë që ka disa dyshime që klienti që mbroj unë nuk ka qëndrueshmëri në mohbetet, në diskutimet që i bën, edhe kjo është, nuk është e vërtetuar, sepse pasi klienti nuk ka asnjë dokument në të cilin e vërteton këtë anomali ta quajmë ose këtë smundje. Por, siç e keni thënë edhe ju më përpara që pritet që të bëhet akti i ekspertimit psikologjik, edhe të shohim se si do vinë ky akt dhe në bazë të aktit pasaj të procedohet më tej. Që është jashtë në hetim, hetimet vazhdojnë dhe sqarimet e mëtejshme. Nga ana e familjarëve kërkojmë ndjes për punonjësin e policisë, pasi është dëmtuar dhe shqyr që ka shpëtuar për jetën, që ka s'ka më rrezik për jetën, dhe i urojmë shëndet. Por klienti i mbrojtëm prej meje pasi ka pas një fobi, i ka pasur frik, ta themi, punonjësit e policisë ose rrobën e policisë, dhe ka bërë këtë veprim të çuditshëm. Për sa i përket armës, nuk dihet se nga ka kush e ka pasur dhe si është gjendur në duart të mbrojtërit prej meje. Aty flitet që ka disa gëzhoja të gjetura në tokë. Këto i mbeten për të sqaruar më tej hetimi i organit akuzës prokuroria. Deri në këtë moment, domethënë, a ka patur shkëmbim nga ana e policisë, shkëmbim zjarri, përderisa ju po aluduni për disa gëzhoja? Ne këtë kemi të vërtetuar, por mendohet që ka patur. Këtë do ta vërtetojnë hetimi më tejshëm. Gjatë seancës së sotme, pati deklarata nga ana e klientit tuaj? Klienti im pati një qëndrim jo normal, fliste gjëra që ishte pakuptueshme, dhe kjo bën që të mendojmë që ai nuk është mirë nga shëndeti mendor. Po ka gjatë një vetëdorë që ishte në rrafë. Kush fsheu? Ku ka qëndruar? Sekuar një gjë? Nuk dim asë gjë, nuk nga ka të reguar asë gjë për pjesën e ratis, zdim gjë. Diska të fundit, avokat, në lidhje me momentin kërë ka qëlluar efektivin e policisë me armë zjarë, ju ka sëqaruar juve si avokat? Nuk ka dhe asë një sëqarim, pasi nuk ka qëndrueshmëri, fletë, nuk është i qëndrueshmë kur fletë, me laf, nuk pranon asë gjë, pretendojnë që është i vetmi në këtë ruzullë të kësorë, këto janë pretendimet e tia. Juve, çfarë i kërkuat gjykatës? Gjykatës i kanë kërkuar bërën e aktit dhe ekspertimit psikologjik, si edhe shtrimin në një spital psikiatrik, deri në momentin e ardhjes aktit. Pasi e shofë që e pashë, ose të të themi që mendoj, që klienti mbrojtë për meje, duhet kurohet nga ana e psikologëve.